Keqardhje për deputetët e opozitës, të cilët ushtruan dhunë ndaj punonjësve të policisë dhe punonjësve të gardës, që ishin atje për të kryer detyrën. E drejta e tubimit do të garantohet gjithmonë nga ana e punonjësve të policisë, kurse e drejta e dhunës, e djegjes, shkatrimit, goditjes së punonjësve të policisë nuk do të tolerohet. Në deklaratën e policisë shtetit të dhënë dje rreth mesditës, është shprehur qartë se nuk ka pasur asnjë tentativë të nxjerrjes së armës nga ana e punonjësve të policisë. Dua të ritheksoj edhe një herë, në ligjin për tubimet është përcaktuar shprehimisht rastet e përdorimit të armëve të zjarrit. Forcat e policisë së shtetit, të cilët kanë qenë pjesë e planit masave të drejtorisë policisë Tiranë, nuk kanë pasur dhe nuk kanë qenë të pajisur me armë zjarri.